Mirë mëngjes Besë, mirë se erdhe në studio. Mirë mëngjes, mirë se u zhve. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të ju rikthehemi pas herë në studio në emisionit Mëngjesit. Kemi biseduar shumë herë për artin tënd, që keni sjellur punime fantastike të për unike ku me një prej tyre je edhe pjesë rekord, librit të rekordeve Guinness, pra me figurën e Agim Ramadanit. Por tani vjen me diçka tjetër. Ma mërmendja që ka qenë mjaft shumë e nevojshme një digitalizim i till i varezave të dëshmorëve. Po, si ka lindë si ide, Besim? Po, duke e po të arsyeshme dhe të nevojshme, që, sepse në asë një varë dëshmori nuk ka asë një fatë të vetmen, kështu që po është arsyeshme të bëj këta kode digitale dhe t'i vendosi fatët të pakten, fatët për ata dëshmorë. Por, ta shë këmë zgjeru pak më shumë edhe biografia dhe më hënë, jam duke i vendosur. Është një projekt që i ka mungu Kosovës tash 26 vite. Si e inspiru? E ke pa dikon në përbot që ndodhë jo, me të thonë drejten jo nuk e kumë po tash po shë shumë, sepse tash pa interesu në më shumë. Po, me kalin dhe ide, vetëm duke thash edhe marë, duke e po të arsyeshme, sepse asë ku me ndu shumë qysh me bon, për shumë një foto, ose një punim, ose diqka, mi informu vizitorët në ato komplekse, ose në ato vareza, por duke e po që thash ku ka ndryshu, dhe është digitalizu që gjithë qka, më ka arë dhe se ide dhe përfundim që t'i banjë këta QR kode dhe t'i vendosi dhe më dhe biografiat edhe fotot. Jam vendosur tashmë tek varezat e dëshmorëve në kompleksin e Kleçkës, apo jo? Po, kompleksi memorial në Kleçk, i cili përket zonës operative të Pashtrikut, veç ka përfunduar me përjashtim të 4-5 dëshmorëve që s'kam kontakte me familjar, sepse gjitha biografit, gjitha të dhënat janë të tubuara dhe të morrë nga familjarët e dëshmorëve dhe bashkëluftëtarët normal tyre. Po, me ta nuk edhe kuën e pak të limitune, sepse jam zëru tash ku morrë edhe në kompleksin në Glogjan, duhet me startu me 24 mars, kështu që nuk po kom shumë ku edhe po pres që ata të më lajmohen edhe të përfëndon, dhe më dhe gjithë shka në Kleçk. Në Kleçk. Aza kanë qenë komunikativ dhe sa po jenë bashkëpunuës familjarët në këtë rast, si po e presin ata? Më thonë të drejtën në fillim shumë vështirë, sepse nuk e kuptojshin, qka sakt qka është duke u bërë edhe qka ka më bonë në vërtet, po për kundrazi falenderoj shumë, sepse janë kontë hopër me mua gjithë muën, ju vetëm për këtë projekt, po për projekte tjera, për punime tjera, po pandime në tyre nuk kësha mujtur me bon asë një dëshmorë, sepse ka shumë pak dhona në opinionë, për kuptoj. Edhe që ka mu deshtë ke mu, u da ke vetëm me familjar me pas kontakte dhe me bashkë luftetarë. Më ka marrë kusht shumë, fillimi ka qenë shumë e vështirë për këtë projekt, sepse më sëpare me qëtu këm pas të lashe shumë, me këtë materiali në uksi. Sa? Po, inoksi është material që nuk ka korrizion, dhe më dojë që ndronë në kushtëve atmosferike, edhe kanë mëndu shumë firma në Kosovë që është let me gavru, se kënë është e gavru në me cëndëse, edhe kom posë shumë të lashe, dhe më dojë deri në përfundim, tash mirë i kom qitë senën të rezi, edhe kom gjetë në njërin që me gavronë, kështu që tash vetëm duhet punë, po më është dasht me zgjeru dhe ekipen tim, sepse në fillim kom fillu vetëm me bashkëshorët në ti me Kaltrinën, tash jemi 6 antarët e ekipit, janë 6 persona që punojnë dhe bojnë i punë shumë mrekullueshme. Bukur shumë. Doja ta provoja një anën, t'ju dëshmojmë këto dhe shikuzve live, pse jo, ti në anën tjetër, unë në anën tjetër. Po, pa të lëshë. Vetëm, po, veshurëm. Se ka mundësi, dhe të shojmë se qëfar të dhëna të tjera mund të gjenë për mes kësoj, pra të tjeshtë me afton një fotografi. Edhe kjo që me dalim tek Ismet Jashari dhe ja ku kemi të dhënat për Ismet Jashari në cili ka lindur në vitin 1967, ka vdekur në vitin 1998, ka qenë një orë me
emrin ushtara komandant Kumanova, ishte dhe mbetet ndër figurat më emblematike të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, a i shquhej si epror dhe strateg ushtarak. Ndërko kemi jetën dhe familjen e Ismet Jashoarit, pastaj vazhdojmë me veprimtarinë, dhe kështu me radhë informacionet e ndryshme cilat janë grumbulluar nga meqt, nga ushtarët dhe nga familja e Ismet Jashoarit, cili ka ndruar jetë pra më 24 gusht të vitit 1998 nga ushtria sërbe, kishte shtuar atër kur ushtria sërbe pra kishte shtuar ofenzivën e saj, duke sulmuar forcat e Ismet Jashoarit me tër armatimin që kishin në dispozicion. Pra, jo vetëm për Ismet Jashoarin, por edhe për shumë heronjë të tjerë, mund të dalin këto informacione për mes këti kode. Të shojmë tjetëri kush ka dalë të kjo? Po, të kom në dulë, Suleman Bytyqi, Suleman Bytyqi është dëshmor i brigadas një shenë nëse një Kumanova, për ndryshe djalin e ti bledin e kam dhe në pjesë të ekipit, i cili mirët me shkrimin e biografive. Shumir. Ka qenë ma e gjithë në pas dikën të ekipit që i përket ndë një prej dëshmorve, me qenë se ka kontakte më të letë, pasaj komunikon më lërshëm, do shta edhe një më mirë edhe për mjetë të dëshmorve të tjerë, dhe sa i kënë njërë dhe ju personalisht? Jo, nuk është vetëm pse një familjar të dëshmorve, po është tjetëra punështë. Gjdo njëri që do të më morë me këto punë, do të me pasë në dhije një edhe me deshtë këtë profesion. Kështu që kush ma shumë se bledi ose më shatarët e ti, ose shokët e ti, që e dojnë më shumë këtë punë, sepse babalarët e ty në i kanë dëshmorë. Kështu që e dojnë maksimumin me dalë diçka e mirë edhe më kry një punë e mirë. Për mushkë në si me posë i bletin në ekip, po sa i përket familjarëve, familjarët e dëshmorëve shumicën e një, sepse puna ime 8 vjeqare dhe më dha vetëm për dëshmorët, edhe kam kontakte edhe më heret me familjet e dëshmorëve, po normal që edhe ndima ti nuk kam munguar në të aspekt. Shumir. Kleçka, pëthuj se ka përfunduar, vetëm dhe disa vareza kanë mbetur, cila do t'jen varezat e dëshmorëve të arshëm? Po, varezat e dëshmorëve të arshëm do t'jen krejt, të gjithë që ka në Kosovë, që ka ka dëshmorë në Kosovë. Po, si për fillim, që tarë, si për start është kompleksi në Glogjan, i cili do të filloj me 24 mars, për ndërët e epopese Duga Gjinit. E falenderoj zotëri Ramuesojnë, i cili më kam bështetur financiarisht dhe moralisht në këtë projekt me vazhdu në Glogjan. Kështu që projekti do të vazhdoj në Glogjan tash edhe në Kaçanik. Besoj mas Glogjanit në Kaçanik, sepse kam donatur për Kaçanik. Shumë mirë. Po sa kushton si projekt? Sepse është iniciativ personale me ndimën ndoshta morale të disa prej shoqatave dhe njëkohësisht me ndimën e disa prej bizneseve të vogla apo familjeve. Sa kushton? Po, e falenderoj Agjencionin Komplekse Memoriale dhe shoqatën familjeve dëshmorëve, sepse i kam mbrapa këtij projektit, i kam moralisht. Sa i përket financave, nuk kushton shumë, nuk kushton shumë, sepse kur përshosh, sa kushton një shtature, vetëm për një person. Kjo, krejt kjoj projekt, sa gjysa e asoj shtature, zë më thonë krejt dëshmorët përfshien. Kjo ka vlerë të madhe, sepse brezat e ri, thëmija tonë, kanë më mësu gjithmonë për biografi dëshmorët, dhe më thonë, kanë me ditë histori. Kjo është edhe loj historie, edhe që do të përkrojnë nga shtetin normal. Kostjo e këti projekti nuk kam shumë definitivisht sakt, sa mundet me kushtu sepse numërin e dëshmorëve enda se di sakt, po dykun 25 euro për dëshmorë kushton me QR kod, me gjitha ato më përfshin krejt të më thonë për një dëshmorë. Dhe informacionet, edhe shkrimet, dhe gjithë shka tjetër? Gjitha, do më thonë jam duke punuar mëj me thonë me sërëzisht me vullnet. Ska, nuk ka fitim sa punën e dënë, po i falenderoj edhe pjesën e ekipit tim, thashe më herë, sepse edhe ata nuk as kush së nga kërkuar dhe më shpërblim dhe me punu për këtë projekt. Gjithë janë të punu në njërë vullnetare. I falenderoj tonë, po
edhe unë do të vazhdoj, sepse kjo do të jetë Kosovës, do të jetë breza e tri. Kështu që nuk është parja gjithçka, normal që ton kemi nevojë për parë, normal që pa parë ky projekt nuk përfundon. Po ka hale njerëz të mirë, hale donatorë ka që përkrojnë këtë projekt dhe besoj që ka marrë fundi edhe ka realizuar. A keni ndonjë plan se kur dëshironi ta përfundoni gjithë digitalizimin e kryevarizave? Unë më pos. Duhet sigurisht edhe të bisedoni edhe me komunat përkohëse, dhe me familjarët, më mirëmbajtja që nuk është dashje thjesht. Jo, unë kam shumë të lehtë ku morën këto në fillim, më thot drejtën, por jam njëri që s'di më këtë mbrapa dhe nuk jam dorëzu. E ku morë shumë të lehtë për arsye se thosha gjithë se cila familje ka biografi të gatshme ose ka dokumente sen. Po nuk e kum me marrë me mend se çdo familje dëshmorët unë do të me vizitu, çdo familje dëshmorët unë do të me kontaktu, edhe me marrë informacione, çdo bashkëluftetar. Është punë shumë e lodhshme dhe mundenshme, është punë shumë që dënë kostë, dënë ku, mas pari ku dënë shumë. E, ku me nuk që i kam u kry shumë shpejt, por që shpo e shë tash, në realitet, dënë punë dhe përkushtim kë projekt. Do në punë dhe përkushtim, nuk kam dotë, sakt, ju dotë, po as vetë së mu i me thonë, sepse varsisht agjën edhe njerës donacione, do më thonë, për me përfundu këj projekt, se këj projekt nuk bëhat vishë me fjallë, po sa ma shveqën shtë mu ishme kryesoria, unë as njerës do të ndalë, dhe e në përfundimin e dëshmurë të mëra, po dorë zote që edhe komunat edhe shtetit e reagaj edhe të mendimoj këtë projekt, sepse ka vlerë sërëzisht jo vetëm për mu ose për familje dëshmua, po për krejtë Kosovën. Sigurisht. Ndoshta tani që jeni në një studio të hapur televizive, mund të drejtoni gjithë personave dhe familjarëve në këtë rast, edhe komunave që t'ju përkrojnë, sidomos familjarëve të dëshmorëve që të paraqiten edhe ata, me informacionet që i kanë dhe njëkohësisht shfrytëzohet edhe nga tjerët duke uritur vedia që të ruajmë, të grumbullojmë dhe të shkruajmë domos për këta persona që kanë ruajtur. Po në faqen që kam hap, domos që kanë këto biografi shënon në website që kë website është në proces punës, domethënë se më pas këç kuptime, sepse tash në Kleç që janë përfunduar krejt vetëm 4 persona ose 5, më shumë të janë pa përfunduar. Nuk duam më pas kundërshtime, domethënë se më menduan ndonjë familjar kur që kanë të hasë që se ka biografinë aty. Aja është vetëm që nuk kam informacion për a dëshmorë, po besaj edhe shpresaj, si çdo familje dëshmorët prej sodit ose edhe ndetet e në vazhdem të me kontaktaj, që ka të ka biografi, që ka të ka info për atë djallë, për atë dëshmorë, ti siguran edhe të mi dërgan. I vjen rrodha si çdo dëshmorë. Sa i përket financave të familje të dëshmorëve, asë njëherë s'kum kërku edhe s'do të kërkoj, më bështetit sepse ata kanë dhonë gjithë shka. Për liri, edhe aty në qytet kanë asnjë kur gjë më bon, vetëm me informacione më dha. Kurse komunat, institucionet përkohëse normal që duhet me reaguar dhe duhet me mbështet. Nëse e shohin të arsyeshëm. Sigurisht. Mirë, pse kjo lidhje ka qenë e madhe me këto figura të mëdha, me dëshmorët, me rojnë të vendit? Unë thashë dhe në fillim kur i prezantova që juve shikuesit që njohin edhe si njëri ndër shqiptarët e pak që një pjesë librit Guinness me figurën madhështore të Agim Ramadanit dhe pastaj keni sjellë edhe figura tjera si të portretin e Adem Jasharit, Shqiponjën dhe shumë portretet të tjera. Po, unë që të thashë edhe më herët që 8 vitën e mirë në me vetëm me portretet dëshmorëve. Nuk e di pse jam asfore shqiptar, edhe mas dyti i vim prej një treve që im konë gjithmonë të kopun. Gjithmonë s'kemi po mirë vetëm keq, dhe tash lirinë i qmojnë këta njerës që kanë dhonë jetën, dhe falë ty në sot jena nëse të lirë dhe jam sot kënë televizion, sepse më stishin kënë këta njerës, unë e zbesaj që isha gjallë, sepse ka qenë shumë e vështirë vitet 98-99, unë e kumë përjetu luftën, kam qenë moshë 9 vjeqare, unë e di që kam shluftë. Dhe unë e di që akum hjek, ju akum hjek, sepse ka dikush në familje që ju kanë vra kretë, është marrën e me folë ashtë, po si do qofte, kum përjetu, kum një krisma, kum një konflikt malë, dhe më jam largu për i shtëpi, jam marrën në shtëpi, kena pas kretë djegura, unë e di vlerën lirisë, unë e di vlerën njerëzve që kanë bëndë, sa do pak, diqka për këtë vendë. Kështu që puna jeme, tash ka kalu koha luftës, ka kalu koha
Nëse e dënë dikush vendin e vet, duhet normal me kontribuë dhe me punë të mira. Punë të mirë, unë e kom po të arsyeshme që familjet dhe dëshmorët të në rajë, sa ka mundësi. T'ju thamë falënderit, të pakten me punën time. Me punën time. Edhe tash besoj që jam duke përmbush karrierën time dhe jam duke përmbush atë synimin tem me biografi tyre. Edhe me një projekt që përfshin krejt dëshmorët e Kosovës. Dhe e sot kum punu, por çdo dëshmor, më i me thonë shumë pak dëshmor ka që si kum punu punë me druri ose me fyshek. Po, kjo është punë e madhe, kjo është punë që edhe brezat e rikën më apo hajrën me një farë mënyre, sepse kanë mundësi çdo dëshmor, kur shkën të ajvarë më informu për ta. Gjatë që është të mungu, gjatë që i ka mungu Kosovës tash e 26 vjetë. Sepse është marë me shkute një varë heroj edhe mësë me pohë të pak të një fotografi tina. Ose mësë me ditë thmija kush unë shqatë, ose që farë djali ka qenë qaj që i ka dhonë jetën për liri. Kështu që tash me përmes këti projektit kanë mundësi më shumë rinia me marë vesh, qysh kanë qenë lufta e ushtrisë lirëmtare të Kosovës, qëfarë sakrifica apo për liri. Po në tardhmen, në tardhmen me ndoj gungjë për bajnë publike këtët, tardhmen me ndoj se ju vetëm dëshmorë të Kosovës. Normal synimi e më dëshmorë të Kosovës, po tardhmen e se gjej bështetje, pëse më sëmi bëndë viktimat. Viktimat e femijit, sa femija është vranë në luft, pëse më sëmi pas emrin, bi emrin edhe një fotët ati femijis, që më sëmi hupë kjo dokumenti gjallë, kjo lufta e ushtrisë lëmëtore dhe lufta e Kosovën të përgjësi, duhet Më dhe me pos mundësi ata me ledzu më shumë për ta. Kështu që kjo është synimi. Edhe mirë që keme njerës si kurse jo. Falënderit shumë. Me synime të tila e që nuk bënë që asë njerë të arrot kontributit, arrot gjaku figura madje dhe vepra kontributi se cilit dëshmor, uroj që kjo projekt të përkrahet maksimalisht nga gjitha komunat, uroj që të familjarët jenë të gatshëm që t'jo dërzojnë informacionet që kanë për dëshmorët e familjeve të tyre dhe të përfundoj sa më shpejt. Falënderit shumë. Falënderit shumë për gjithë. Shumë falënderit për kohën, falënderit për hapësirën e juaj që më dhatë mundësinë që kjo projekt të del për mes akronën të tyre. Knasi, knasi, ashtë dhe kështë. Falënderit shumë.